Ajo është vetëm 19 vjeçë dhe nuk ka shumë dëshira në jetë. Arrin të komunikoj vetëm me shkrim sa për të thënë që e vetmja dëshirë është të shërohet. Prej 3 vitesh, Kristina Kaçi nga Elbasani është diagnostikuar me tumor në kokë. Nxënësia ekselente humbi të folurën dhe dëgjimin, por jo dëshirën për të jetuar. Në 29 janar është shfaqur për herë të parë që e kemi kuptuar ne. I ikun dëgjimi në shkollë. Vjen në shkolla dhe më thot nëna se dëgjoje, çuni bëm të gjitha ato dëveshit ke doktor Minaj. Ai më nisi për atje për të bërë ato dëveshit çka quhet ajo ndëgjimit, nga aty ai nuk e pëlqeu. Mjekët thonë, kjo duhet operuar një sahatë më parë. Vajta i bora rezonancën në datë se 7 në dorë. Më thanë që masa ka është rritur, duhet operuar. Për Kristinën është fatë që mësimi zhvillohet online. Ajo studion infermieri dhe e ndihmuar nga gjyshja, ndjek mësimin online. Arrin komunikoj me marrune ato leksionet, jo me ashtu se nuk i dëgjon. Por shkruan? Shkruan. Shkruj unë, shkruna jo. Nuk kërkoj jo vetëm isha Allah, ishë për të jetën këti fëmija. Më tha për dje, tha, oj, nënë, tha, men që të shërbëja, unë do të aksej këtë shërbim që më bënd. Mjekët i kanë dhënë shpresa për jetën, por pandemia pezulloi çdo gjë dhe operacioni i vajzës u shty. Tashmë masa tumorale është shtuar dhe 19 vjeçaria nga Elbasani kërkon ndihmë. Operacioni i saj tashmë është urgjent.